Thème 3. La circulation routière. Chapitre 1. Signalisation verticale. Panneaux et leur nature. Question. Observez les panneaux de l'exemple 1 et de l'exemple 2. À votre avis, de prime abord, qu'est-ce qui les différencie? Ont-ils des points en commun? Valeur des panneaux. Tema 3. Qarkullimi rrugor. Kapitulli 1. Sinjalistika vertikale, tabelat dhe natyra e tyre. Pyetje. Observoni tabelat e shembullit 1 dhe të shembullit 2. Për mendimin tuaj, me shikim të parë, ku ndryshojnë? A kanë pika të përbashkëta? Vlera e tabelave. Réponse, même sans rien connaître au code de la route, vous pouvez déduire que les panneaux de l'exemple 1, de couleur rouge et blanc, font certainement référence à un message très important. Les panneaux de l'exemple 2 sont moins agressifs. Que veulent dire les couleurs utilisées? Aussi, ces derniers n'ont pas l'air d'annoncer un phénomène particulièrement dangereux. Les uns sont ronds, les autres carrés. Përgjigje. Edhe pa njohur asgjë nga kodi rrugor, ju mund të kuptoni që tabelat e shembullit 1 me ngjyrë të kuqe dhe të bardhë tregojnë me shumë siguri një mesazh shumë të rëndësishëm. Tabelat e shembullit 2 janë më pak agresiv, çfarë do të thonë ngjyrat e përdorura? Gjithashtu, këta të fundit nuk duket sikur përnjoftojnë një fenomen veçanërisht të rrezikshëm. Disa janë të rrumbullakët, të tjerët janë katror. Alors si l'on combine la forme et la couleur, cela donnerait quelque chose comme ça. Exemple 1, on attire notre attention avec la couleur rouge qui est agressive. Exemple 2, on nous informe car la couleur bleue apaise. Même si nos hypothèses sont bonnes, nous ne pouvons malheureusement pas en rester là, car cela reste assez approximatif. Les dangers nous guettent partout, alors il faut pousser l'analyse bien plus loin, hiérarchiser les informations. Voici les règles de base à retenir quant à la forme des panneaux. Atëherë, nëse kombinojmë formen dhe ngjyrën, kjo do të jepte diçka si kjo. Ka lidhje me figurën që sapo pam në faqen e parë. Shembulli 1 tërhiqet vëmendja jonë me ngjyrën e kuqe, e cila është agresive. Shembulli 2 na informohet, sepse ngjyra bluhe qetëson. Edhe nëse hipotezat tona janë të mira, ne nuk mund të rrim fatkeqësisht vetëm me kaq, sepse kjo mbetet shumë e përafërt. Rreziqet na presin gjithandej. Atëherë duhet shtyr analiza më në imtësi, duhen organizuar informacionet. Ja rregullat bazë për të mbajtur mend në lidhje me formën e tabelave. Ky trekançi këtu tregon rrezik, i rrumbullakti tregon urdhër, katrori tregon, domethënë është tregues, ky me shigjet është, domethënë tregon drejtimin dhe i fundit tregon vendodhjen. Pra, kjo ishte forma e tabelave. Un panneau triangulaire égale danger. Si les panneaux triangulaires rouge et blanc indiquent un danger permanent, les mêmes en jaune indiqueront le danger temporaire. Vous devez donc redoubler de vigilance en présence des obstacles annoncés. Tabelat trekëndore baraz me rrezik. Nëse tabelat trekëndore të kuqe e të bardha tregojnë një rrezik të përhershëm, të njëjtit në të verdhë do të tregojnë një rrezik të përkohshëm. Ju duhet pra të dyfishoni vigjilencën në prezencë të pengesave që tregojnë ato. Pra te figura kemi një tërkëndësh që tregon rrezik dhe është i përhershëm, permanent është i përhershëm, ndërsa tjetri, temporaire, do thot i përkohshëm. Plus këtij kemi edhe një tabel tjetër, një trekëndësh tjetër me një X në mes, i cili quhet panneau symbolisant la priorité à droite. Pra tabela që simbolizon prioritetin djathtas. Position en agglomération. Qu'ils soient temporaires ou permanents, les panneaux triangulaires sont placés à 50 mètres du danger, ce qui correspond à 3 secs de conduite en circulant à 50 km/h, annonçant la règle à la prochaine intersection. Position hors agglomération. Ils sont placés à 150 mètres du danger. La logique est simple, pouvoir anticiper pour ralentir, s'arrêter, contourner l'obstacle, etc.
Pozicioni në zonat e banuara. Të përkohshme apo të përhershme qofshin ato, tabelat trekëndore janë të vendosura 50 metra nga rreziku, duke njoftuar rregullën për kryqëzimin e arshëm. Pozicioni jashtë zonave të banuara. Ata janë të vendosur 150 metra nga rreziku. Logjika është e thjeshtë, të mund të parashikosh për të ngadalësuar, ndaluar apo të sidhesh rrotull pengesës, etc. Deux panneaux ronds égale ordre ou prescription. Les panneaux ronds rouges et blancs donnent des ordres ou interdisent. Interdiction et leur fin. 2. Tabelat e rrëmbullakëta baraz me urdhër ose përshkrim. Tabelat e rrëmbullakëta të kuqe dhe të bardha japin urdhra ose ndalesa. Ndalesat dhe fundi i tyre, pra janë këta të dyja. Kjo ndalon dhe kjo tregon se ky ndalim i parë merr fund. Signification de ces deux panneaux. 1. Circulation interdite à tout véhicule dans les deux sens. 2. Fin de toutes les interdictions précédemment signalées et imposées aux véhicules en mouvement. Ils ne représentent pas un danger direct, mais si vous ne respectez pas cette signalisation, vous êtes en danger. Important. Position, qu'il soit placé en agglomération ou en dehors, la règle s'applique à partir du panneau. Si ce type de panneau est rayé en diagonale, comme s'il était 13h35, cela indique la fin de l'ordre ou de prescription. Les panneaux ronds à fond bleu aux inscriptions blanches expriment l'obligation. La photo ci-dessous montre juste le principe de la règle. Domethënia e këtyre dy tabelave. E para, qarkullim i ndaluar për çdo lloj automjeti në të dy senset e qarkullimit. Domethënia e këtyre dy tabelave. E para, qarkullim i ndaluar i çdo automjeti në të dyja senset e qarkullimit. E dyta, fundi i të gjitha të ndaluarave që u sinjalizuan më parë dhe ju imponuan automjeteve në lëvizje. Ata nuk prezantojnë një rrezik direkt, por nëse nuk e respektoni këtë sinjalistik, ju jeni në rrezik. E rëndësishme, pozicioni, qofshin të vendosura në zona të banuara apo jashtë tyre, rregulla aplikohet duke filluar nga tabela. Nëse kësaj tip tabele i është rënë vizë në mënyrë diagonale, sikur të ishte ora 13:35, kjo do të thotë fundin e urdhrit ose të përshkrimit. Tabelat e rrëmbullakëta me sfond blu dhe me rrethin e bardhë shprehin një detyrim. Fotoja këtu poshtë tregon vetëm principin e rregullës. Pra, kjo është obligim, detyrim dhe fundi i detyrimit. Obligation et leur fin. Important. Position, ils indiquent la règle à appliquer à partir du panneau ou devant celui-ci. Detyrimet dhe fundi i tyre. E rëndësishme, pozicioni. Ata tregojnë rregullën për t'u aplikuar duke filluar nga tabela ose përpara saj. Application des obligations et de leur fin. Signification de ces deux panneaux. 1. Vitesse minimale obligatoire de 30 km/h. 2. Fin de vitesse minimale obligatoire. Aplikimi i detyrimeve dhe fundi i tyre. Domethënia e këtyre dy tabelave. E para, shpejtësia minimale e detyrueshme është 30 km/h. Pra, nuk kemi të drejtë të udhëtojmë, të ngasim automjetin ose të drejtojmë automjetin me më pak se 30 km/h. E dyta është fundi i shpejtësisë minimale të detyrueshme. Fundi i shpejtësisë minimale të detyrueshme, e shpjeguar më thjesht, do të thotë që mund të ngasësh edhe më ngadalë se 30 km/h. Les panneaux carrés bleu foncé ou blanc avec un encadrement bleu foncé donnent des informations utiles au conducteur. Donc a priori, il n'y aurait pas de danger. Information. Comme ces panneaux informent, l'application est plus générale. Tabelat katrore, tregim. Tabelat katrore blu të errët apo të bardhët me një kornizë blu të errët japin informacione të nevojshme për shoferët. Pra, pavarësisht këtyre, nuk do të ketë rrezik. Informacion. Sikur këto tabela na informojnë, aplikimi është më i përgjithshëm.
Deux exemples de panneaux d'indication. Signification de ces deux panneaux. 1. Passage pour piétons. 2. Paiement de péage par abonnement, la voie est réservée aux usagers abonnés. 4. Panneau rectangulaire égale localisation. Les panneaux rectangulaires indiquent l'entrée en agglomération ou des itinéraires touristiques. Dy shembuj të tabelave të tregimit. Domethënia e këtyre dy tabelave. E para është kalim për këmbësorët dhe e dyta pagesë e taksës rrugore me abonim. Rruga është rezervuar për përdoruesit që kanë abonim. 4. Tabelat drejtkëndore tregojnë vendodhje. Tabelat drejtkëndore tregojnë hyrjen në një zonë të banuar ose itinerare turistike. Hyrja në zonë të banuar dhe vendodhja e një itinerari turistik. Pra tregohet nga këto dy tabelat këtu. 5. Tabelat drejtkëndore me një shigjet janë baraz me drejtim. Pra, këto tabela tregojnë një itinerar për të ndjekur. Pra, dhe quhen tabelat e drejtimit. Donc à présent, vous pouvez faire la différence entre les informations annonçant le danger et les informations secondaires qui annoncent une règle à suivre. Imaginez à quel point c'est important pour tous les usagers de faire le distinguo. Cela pourrait être extrêmement grave de comprendre le contraire de ce qui est annoncé, passage strictement interdit pour les piétons vs. Entrée d'aire piétonne, donc c'est plus qu'autorisé, voir image ci-dessous. Pra, tani ju mund të bëni dallimin mes informacioneve që njoftojnë një rrezik dhe informacioneve dytësore që tregojnë një rregull për të ndjekur. Imagjinoni në çfarë pike është rëndësishme për të gjithë përdoruesit që të bëjnë dallimin. Kjo mund të ishte tepër e rëndë, po të kuptojë e kundërta e asaj që njoftohet. Shikoni imazhin këtu poshtë. Panneaux n'ayant pas le même sens selon la couleur et la forme. Si certains panneaux contiennent des symboles, bonhomme noir symbolisant le piéton, ou des chiffres, voire exemple un du début où le chiffre 50 se trouve sur un panneau rond en rouge et blanc, d'autres peuvent être complétés par des petits panneaux pour apporter de la précision au panneau principal. Dans ce cas-là, il s'agit des panonceaux. Voici un exemple ci-dessous pour illustrer mes propos. Pra edhe një herë lidhje me atë çfarë thamë sipër. Këto dyja janë tabelat që nuk kanë të njëjtin sens, të njëjtin kuptim sipas ngjyrës dhe formës. Nëse disa tabela përmbajnë simbole apo shifra, të tjera mund të jenë të kompletuara nga tabela të vogla për të sjellë precizion për tabelën kryesore. Në këtë rast, bëhet fjalë për tabelat e vogla, pra. Shikoj një shembull këtu poshtë për të ilustruar ato çfarë po them. Pra, këto janë tabelat e vogla. À votre avis, comment ces panneaux doivent-ils être lus? Dans quel sens? Y a-t-il des informations plus importantes que d'autres? Voici la logique de la lecture. Un point sens interdit pour les voitures, panneau, sauf pour les vélos, panonceau. 2 points interdiction de tourner à gauche, panneau, sauf pour les vélos, panonceau. Panonceaux et leur nature. Question. Je sais que vous ne connaissez pas tous les panneaux de l'exemple ci-dessous. Mais essayez de déduire leur nature ainsi que celle des panonceaux. Sens des panonceaux. Pyetje, për mendimin tuaj, si duhen lexuar këto tabela, në cilin drejtim? A ka informacione më të rëndësishme se të tjerat? Ja logjika e leximit. E para, kalim i ndaluar për automjetet, përveç biçikletave. E dyta, ndalim e ndaluar të kthehesh majtas përveç se për biçikletat. Tabelat e vogla dhe natyra e tyre. Pyetje. E di që ju nuk i njihni të gjitha tabelat e shembullit këtu poshtë, por mundoheni të kuptoni natyrën e tyre, sikur edhe atë tabelat e vogla dhe natyra e tyre. Pyetje. E di që nuk i njihni të gjitha tabelat e shembullit këtu më poshtë, por mundoheni të kuptoni natyrën e tyre dhe atë të tabelave të vogla. Kuptimi i tabelave të vogla. Réponse. Les panonceaux peuvent préciser
1 point la catégorie d'usagers concernés par l'indication donnée par le panneau, obligation de tourner à droite pour les poids lourds. 2 points la distance séparant le panneau du danger ou de la prescription, vitesse limitée à 70 km/h pour tous les véhicules dans 4,5 km. 3 points la précision quant à l'axe prioritaire à une intersection, route prioritaire qui continue sur l'axe allant vers la gauche. 4 points l'étendue sur laquelle le danger peut survenir ou la règle à respecter, succession de virages dont le premier est à gauche, et ce, pendant 4,5 km. 5 points la direction vers laquelle s'applique la prescription ou le danger annoncé, stationnement interdit 50 mètres à gauche. Question. Mais lorsque vous avez 2 panneaux de même taille, comme dans l'exemple ci-dessous, comment faire? Si les 2 panneaux sont de même taille, cela veut dire que les 2 panneaux ont la même importance. Përgjigjet. Tabelat mund të përqizojnë. 1. Kategorinë e përdoruesve të përfshirë nga tregimi I dhënë nga tabela. E dyta, distanca që ndan tabelat nga rreziku apo nga përshkrimi. Precizioni në me aksin prioritar të një kryqëzimi. Pra rrugë prioritare që vazhdon në aksin që shkon majtas. Pra dhe më thënë, kjo të regon që është rrugë prioritare në aksin që shkon majtas. Pra majtas është rruga kryesore, prioritare. Ndërsa e pesta tregon drejtimin drejt të cilit aplikohet përshkrimi apo rreziku I njoftuar. Pra është parkim I ndaluar 50 metra majtas. Pyetje. Por kur ju keni 2 tabela të njëjtës masë, sikur në shembullin e mëposhtëm, si do t'ja bëni? Nëse të dyja tabelat kanë të njëjtën masë, kjo do thotë që të dyja tabelat kanë të njëjtën rëndësi. 2 panneaux ensemble. La lecture est donc la suivante, la rue est interdite au transport de marchandises et la vitesse limitée pour tous, y compris les cyclos, est à 30 km/h. Important. Le panneau relatif à la limitation de vitesse est lu indépendamment du panneau qui interdit le transport de marchandises. Combinaison panneau-panonceau. Il existe 3 cas et il ne faut pas les confondre. 1. Lorsque le panonceau est placé entre 2 panneaux, il se réfère seulement au panneau du dessus. Le panneau qui se trouve au-dessous du panonceau est indépendant. 2 tabela së bashku. Leximi është ky. Rruga është ndaluar për transportet e madrave dhe shpejtësia e kufizuar për të gjithë, përfshirë edhe ciklistët, dhe është 30 km/h. E rëndësishme, tabela që lidhet me kufizimin e shpejtësisë lexohet në mënyrë të pavarur nga tabela që ndalon transportin e madrave. Kombinimi tabel-tabele vogël. Ekzistojnë 3 raste dhe nuk duhet të ngatërohen. E para, kur një tabelë e vogël është vendosur mes 2 tabelave, I referohet vetëm tabelës së sipërme. Tabela që gjendet poshtë tabelës së vogël është e pavarur. Dhe këtu kemi përgjatë 4.5 kilometrave, ju do të takoni një varg kthesash ku e para fillon djathtas. Pra, kthesa e parë është djathtas. Ndërsa tabela tjetër, shpejtësia është vendosur, domethënë, në 50 km/h për të gjithë përdorësit. E dyta, kur çdo tabelë përfshin një tabelë të vogël, të dyja rregullat bëhen specifike. Pra dhe kemi këtë tabelën tu, shpejtësia është limituar në 70 km/h për automjetët që transportojnë madra. Ndërsa këtu kemi e ndaluar të parakalimi, do të thënë ndalohet parakalimi I të gjitha automjeteve me motor, do të thënë përveç atyre me 2 goma dhe pa karrige anësore, përgjatë 4.5 kilometrash. Chaque panneau est associé à son ou ses panonceaux. 3. Lorsqu'un seul panonceau est placé sous 2 panneaux, le panonceau est commun aux 2 uniquement si le panneau du haut est un panneau de danger et celui du bas d'interdiction. Pra, çdo tabelë është lidhur me tabelën e saj të vogël apo tabelat e saj të vogla. E treta, kur vetëm një tabelë e vogël është vendosur poshtë 2 tabelave.
Tabela e vogël është e përbashkët për të dyja vetëm nëse tabela e sipërme është një tabelë rreziku dhe ajo e poshtme një tabelë ndalese. Tabelat e vogla të përbashkëta. Vendosja dhe pozicioni. Ju keni vënë re që tabelat mund të vendosen në cepin e rrugës ose diku drejt mesit, mbi trotuar. Shikoni disa precizione në lidhje me vendosjen e tyre. Ata janë të vendosur në pjesën anësore ose mbi trotuar, që shoferët të mund t'i shohin pa problem dhe që të reagojnë sa më shpejt. Pra, këtu kemi një kthes djathtas e cila fillon pas 200 metrash. Dhe limitimi ose kuficimi i shpejtësisë është 50 km/h, i cili fillon pas 200 metrash. Pra 200 metra, kjo tabela e vogël është tregues edhe për shpejtësinë, është tregues edhe për kthesën. Ils sont placés à 2,30 mètres de haut pour être au-dessus des véhicules stationnés et pour ne gêner aucun autre usager de la route. Ils sont implantés du côté droit de la chaussée dans le sens de la circulation. Donc, pour résumer, l'objectif de la signalisation verticale est de prévenir d'un danger, donner un ordre, exemple, interdiction de tourner à droite ou à gauche. Réguler la circulation en informant des régimes de priorité aux intersections, exemple, priorité à droite. Donner des indications de conduite ou de service, exemple, passage piéton au paiement par abonnement au péage. Important. La taille des panneaux est variable selon la vitesse maximum autorisée. Plus la vitesse est élevée, plus le panneau est grand. Ata janë të vendosur në 2,30 metër lartësi për të qenë sipër automjeteve të parkuara dhe për të mos shqetësuar asnjë përdorues tjetër të rrugës. Janë të vendosur në anën e djathtë të rrugës, në sensin e në drejtimin e qarkullimit. Pra, si përmbledhje, objektivi i sinjalistikës vertikale është paralajmërimi për një rrezik, dhënia e një urdhri, rregullimi i qarkullimit duke informuar për regjimet e prioritetit në përkryqëzime, dhënia e drejtimeve për drejtimin e automjetit apo për shërbimet. E rëndësishme, masa e tabelave varion sipas shpejtësisë maksimale të autorizuar. Sa më e lartë të jetë shpejtësia, aq më e madhe është tabela. Signalisation dynamique. Ce type de signalisation indique une information en temps réel. L'un des exemples serait la présence de ce radar pédagogique affichant la vitesse à laquelle vous roulez. Comme sur la photo ci-dessous. Sinjalizimi dinamik. Ky tip sinjalizimi tregon një informacion në kohë reale ose direkt. Një nga shembujt do të ishte prezenca e këtij radari pedagogjik, i cili afishon shpejtësinë në të cilën ju drejtoni automjetin, sikur në foton që ndodhet këtu. Pra, ky është radari pedagogjik, i cili tregon 52 km/h për automjetin që është përballë këtij radari. Et voilà. Pour le moment, il est juste important d'avoir pris vos marques. Après ce chapitre, je vous conseille de noter des informations qui vous semblent pertinentes. Le code de la route s'inscrit dans une logique visuelle, alors je vous conseille de prendre l'habitude de prendre vos propres notes et même de vous faire des schémas personnalisés. Ja pra, për momentin është e rëndësishme vetëm që të keni marrë shënimet tuaja. Pas këtij kapitulli, ju këshilloj të shënoni informacionet që ju duken më të përshtatshme. Kodi rrugor futet në një logjik vizuale. Atëherë, ju këshilloj të mësojeni të merrni shënimet tuaja vetë dhe të krijoni skemat tuaja të personalizuara. En résumé, la signalisation verticale prévient des dangers, donne des indications sur la conduite. Les panneaux sont classés selon leur forme et leur couleur, triangle danger, rond rouge et blanc interdiction, rond bleu et blanc obligation, et les panonceaux selon le message complémentaire, distance, catégorie d'usagers, etc.